Një qytet që buzëqesh është një qytet që jeton me më shumë dashuri. Prej 11 vitesh, dita buzëqeshjes është kthyer në një festë të veçantë për Lezhën, duke sjellë gëzim dhe energji pozitive në çdo cep të qytetit. Këtë vit kjo ditë u përkujtua në harmoni me ditën ndërkombëtare të librit për fëmijë, duke krijuar një mesazh të dyfisht, forca e fjalës dhe magjia e një buzëqeshjeje. Fëmijët e shkollës Beslidhja së bashku me mësuesit dhe prindrit shpërndan mbi 4.000 pergamena me mesazhe frymëzuese, duke vendosur ata në institucione, biznese dhe rrugët e qytetit. Çdo thënie ishte një kujtesë e thjeshtë por e fuqishme. Buzëqeshja është dhurata më e bukur që mund t'i bëjmë njëri tjetrit. Ka vazhduar dhe po mbetet si mision për këta fëmijë, sepse jo vetëm është lidhja me librin që po lexojmë, po marrim më të bukurën prej tyre, por dëshira për dhuruar buzëqeshje, për dhuruar dashuri, për dhuruar mbështetje, për t'i bërë njerëzit që gjithçka është e bukur, po të kalojmë çdo vështirësi, po shndrohet në mision dhe kjo është e bukur e këtij projekti. Nisma është pritur me entuziazëm nga qytetarët, të cilët e kanë kthyer këtë festë në një traditë. Dita e buzëqeshjes e organizuar në Lezhë është mirëpritur nga ne si qytetar, ku fëmijët e veshur me kostume tradicionale dhe me pergamenot na vinë nëpër zyra dhe e ka mirëpritur edhe në zyrën time, madje edhe në rrugët e qytetit të Lezhës, duke na dhuruar buzëqeshje dhe mesazhe për jetën, mesazhe kaq të domosdoshme për ne si qytetar në këtë periudhë. Dita e buzëqeshjes tashmë është kthyer në një traditë shumë të bukur në qytetin e Lezhës. Është bë një nga gjonat më të bukura kur ne presim këto fëmijë të vegjël të veshur me kostumet popullore të tyre, me buzëqeshjet e tyre që vinë, edhe të na japin një motiv më shumë për të buzëqeshur, për të ndjerë më të lumtur, për ta prit pranverën me kaq gëzim, edhe për të na kujtuar se është shumë e rëndësishme që e koordinuar me ditën e librit për fëmijë të t'i shtyjmë këto fëmijë drejt leximit e të lexojmë edhe në pak. Një buzëqeshje mund të ndryshojë një ditë, një libër mund të ndryshojë një jetë, ishte një nga mesazhet kryesore të kësaj dite, duke përcjellë simbolikën e dy festave. Lezhë ka treguar edhe një herë se dashuria dhe mirësia janë ato që e bëjnë një komunitet të fortë, dhe ku një qytet buzëqesh, ai fiton një dritë që nuk shuhet kurrë.